Dhe kjo është një fenomen i cili do ta gjojë çdo njeri. Kullu nefsin dha i ka të lmeut thumë me lejnë atur gjeun, Allahu ka thonë çdo njeri do ta ka plej vdekja dhe tek ne është kthimi. Po njerëzit disa frigohen, vetëm se frigohen se ka me vdek. Po do të vdesësh, arabtojnë, shet e u e bejt, ve njek mejt, deshte, zdashte ti, apek i e me vdek. Frigohet vetëm se ka me vdek, as nuk e beson atë mas vdekjes që ka ka. Nuk e beson, po frigohet se ka me vdek. Që se ju kam bjellë frik? Dikush tjetër frigohet formës e vdekjes. Formës si do të vdekës. Pse? Ka pa njerëz ndeshje loj vdekje. Ka pa njerëz ndoshta duke e vra. E ka pa njerën e ka vra edhe e ka pa duke e dhonë shpirtin ati. Dikush ather me thik ka prezentu ati e ka pa atë si po e jap shpirtin, qëfar dhimbje ka pa se njeri. Dikush e ka pa dikan duke ra dikun pi larkë. Loj njerëzit ju paraqiten në shoqëri aty, çka shohin njerëzit lloje të vdekjeve, edhe çka. Pra ti momenti i hin stresi, a thuone si do të vdes. Kur e shën komunikacionin vdekje, është ju ka dha krau, ju ka dha koka, ju ka kput njerëz, ju ka kput komba, gjaku i rrjedh. Edhe gjithmonë ajo rri në mendjen e njeriu, a thuone si do të vdes. Do njerëz frigohen nga kjo. Kurse do njerëz frigohet nga ajo pas vdekjes çka do të ndodhe. Që kjo duhet të jetë prezente tek na se çka do të ndodhe pas vdekjes, se e para edhe dita janë dorën e Allahut. Kur do të vdesësh, Allahu e di. Si do të vdesësh, Allahu e di. Amo çka pak pas vdekjes, kjo është vepra jote. Vepra jote që ti nëse e kije atë frikë pas vdekjes, njëherë Omeri radiallahu anhu thot, tha nëse e ndëgjoj një zonë që ven piqile, thot, kejt umeti kanë me hinë gjenet përves njonit, thot, do të frigohesha, mos jam une ndoshtaj, mos jam une, a kush ka qenë Omeri, kush i nanat ashtë mos më frigu, na duhet më frigu, a mu me bo luqe që Allahu neve, këto i badetet së lëpibojmë, ti pranoje për neve. Të bojmë veprat mira, të bojmë punë të mira, të falim namazit, të rasmetojmë një tjetrit, të japim zekjatin, të bojmë haxhin një hanë në jetë, të agjerojmë Ramazanin këtë, mos të mimi me narkomani, drogë, alkohol, e kujtë i kështu me radhë, mos të mimi me dalavera edhe shpionaze e këti punë të këshia, edhe këtë këto punë, këtë punë e mira, kur të akumulohen edhe kanalizohen me një vend, krejt këto e qojnë njerin ka gjeneti. Këto janë këtë faktor të cilët kur të bohen këtë, këto e pregatitin vetëm se njerin për në gjenet. E njeri i cili i ka këto, a i s'duhet me pas frikë vdekjen. Duhet me pas frikë vdekjen. Duhet me pas frikë një fakun apo t'i shka tjetër që ka e ka në vetë vete, edhe duhet me bon doat që Allah të arruje prej kufrit edhe prej një fakun. Nëse i ka veprat e mira, a njeri s'ka nevoj qka frikët. Po e kanë pit njonin nga selefët, i kanë thonë, pse nuk po e qesh shkur? Ka thonë, hala se kam kaluar në siratit. Kur ta kaloj, atare kam siguru në gjenetin, atare qesh në më pa kaluar, ta zguzoj mu keshune. Pra, a i ka pas frik nga dënimi pas vdekjes, po besimtari i cili nuk duhet me qumenën ati, se a i duhet me bo punën, ta bo e punën fisabilillah, ta bo e punën për Allah, pasaj jetë ndohet puna e Allahut subhanehu wa ta'ala.